Mirëmbrëma shikues Tir News Albania, do të njemi me zhvillimet kryesore të ditës. Vajza e përdhunuar në Vlorë u kërcënua brenda spitalit, vëllai i viktimës flet për Euro News Albania. Konfirmohet masa e sigurisë për Sali Berishën, do të paraqitet 2 herë në muaj në Byron Kombëtar të Hetimit. Nuk ka marrëveshje në Bruxelles, Albin Kurti shpreh gatishmërinë për të firmosur, refuzon Aleksandar Vučić. Ushtria e Izraelit ka nisur operacionin e parë toksor në Gaza, një sift luftarake ka goditur disa baza të celulave të Hamas. Vëllai 26 vjeçares që u përdhunua nga 4 të rinj në Vlorë kërkon drejtësi dhe ndëshkimin e autorëve, pasi në të kundërt zotohet se do të bëj vetë gjyqësi. Në një intervistë për gazetaren e Euronews Albania Sara Demushi, ai denoncon presionet që janë bërë, por edhe neglizhencën në spitalin e Vlorës. Në një intervistë ekskluzive për Euronews Albania, vëllai 26 vjeçares së përdhunuar nga 4 djem në Vlorë denoncon vonesat nga autoritetet lokale në kryerjen e ekspertizës ligjore të motrës së tij. I kthyer nga emigracioni, sapo mori vesh ngjarjen, vëllai i viktimës deklaron se ekspertiza është bërë me vonesë. Për këtë, një pjesë të fajit ai al spitalit të Vlorës, që nuk ka mjek për këtë punë, edhe pse dyshon se ka pasur tentativa korrupsioni me qëllim fshehjen e gjurmëve nga autorët e ngjarjes së rëndë. Jo, nuk është bërë ekspertiza me ligjore të spitalit të Vlorës, nuk ka asnjë gjë. Është bërë ende nuk deri në këto momente? Jo, është bërë mas 5 ditë, shaja duhet bësh. Pikërisht të mërkurën. Po, do ja duhet bësh brenda 72 orë. Ka dhe dyshime tjera, po edhe kjo që s'ka mjek. Po dyshime të tjera që kanë njerëz që kupton se vëllai i viktimës tregon se kur ka shkuar në spital, stafi i spitalit të Vlorës nuk i ka dhënë asnjë detaj se çfarë kishte ndodhur. Jo, nuk mund të flisë atë, ishte në reanimacion? Jo, nuk mund të flisë atë. Doktorët kanë dhënë shumë shpjegime. Çfarë i thanë konkretisht doktorët? Mbi gjendjen e saj. Ka prushtitë dhe nuk dinë asgjë, nuk kanë shpjegim. A ju thanë mbi atë çfarë ishte abuzuar me të? Jo, nuk kanë thënë asgjë. A i tregon edhe kërcënimet që kanë marrë. Vetër se dhjeta të duhet da shikoj spitali, ka kamerët e spitali, kush ka vajti ka bërë kërcënim. Unë... Ju dhe vetë, motra ju ka thënë? Po, më ka thënë. Qfar ka? Më ka ardhë një qunë edhe një jema këtyre personave. Po, motra më thajtë që ka vajtur e jema atje të ka jo dhe i ka bërë kërcënim. Për të hequr denoncimin. Çfarë ka thënë motra? Por për te i këtyre presioneve dhe kërcënimeve, a i shprehet se nëse autorët e ngjarjes nuk do të ndëshkohen nga ligji, a i do të bëj vetë gjyqësi. Atëre, 4 persona, nuk janë 3 persona. Dhe ato persona, nësë shtetit do t'i falë, nuk va falë unë. Nësë shtetit do t'i falë gjukata, nuk va falë unë, dje. Sali Berisha do të paraqitet 2 herë në muaj në Byron Kombëtare të Hetimit. Gjykata e posaçme konfirmoi sot masën e sigurisë, detyrim paraqitje për ish kryeministrin, i cili akuzohet për korrupsion pasiv në çështjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani në Tiranë. Sali Berisha urdhërohet të paraqitet 2 herë në muaj në Byron Kombëtare të Hetimit, si dhe ndalohet të dalë nga territori i Shqipërisë pa autorizim. Ky ishte vendimi i marrë të enjtën nga gjykata e posaçme pas disa seancave të shtyra radhazi dhe refuzimit të ish-kryeministrit për t'u paraqitur në sallën e gjyqit. Pas braktisjes së seancave nga dy avokatët e Sali Berishës, nga mbrojtja e tij deri më tani janë tërhequr edhe 3 avokatë të caktuar nga shteti, pa dhënë asnjë shpjegim, duke bërë kështu që gjykata të caktojë një tjetër emër, Valentina Torodeskun, ndërsa vet Berisha nga Acelia Blu përmes konferencave vazhdon të akuzojë kryeministrin Rama se po përdor drejtësinë. Ai po përpiqet gramat e fundit të shpëtojë regjimin e tij me ritorsione, duke përdor kriminel, me uniform dhe toga, që nuk pyesin për kushtetut, për ligje, për procedura, por zbatojnë si mercenar porositë e tij. Ftesën për Ramën e kishte për të ndryshuar kushtetutën. Këte buracak, këte frikacak, të ketë kurajo, të vi të votojmë amandamentin i cili u heq deputetve çdo mbrojtje që i dallon ata nga qytetari thjesht në kushtetut
në raport me sistemin e drejtësisë. Deputetët e opozitës do ta votojnë që nesër në parlamentin e Shqipërisë. Betejën ish kryeministri deklaroi se do ta vijojë në parlament, ndërsa nuk dha një datë për protestat, vendimi i cili do të diskutohet të premten pasdite në mbledhjen e Këshillit Kombëtar. Negociatet e së njëjtës në Bruxelles nuk prodhuan produkt në letër, por Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić patën mundësi të shërojnë përpara liderëve kryesor të Bashkimit Evropian pozicionet e tyre në raport me marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve. Procesi negociatave i zhvilluar të njëjtë në Bruxelles mes liderëve të Kosovës, Serbisë dhe tre shteteve kryesore të Bashkimit Evropian ka shërbyer për të treguar pozicionet e palëve në raport me marrëveshjen e normalizimit të marrëdhënieve. Produkt në letër mes palëve nuk pati, pasi ashtu siç deklaron qeveria e Albin Kurtit, presidenti serb Aleksandar Vučić refuzoi në nënshkrimin. Presidenti Serbisë Vučić ka refuzuar të nënshkruaj marrëveshje me Kosovën dhe ka kërkuar që t'i pranohet një letër anësore me të cilën praktikisht i shbën tre parime të marrëveshjes bazë, të aneksit të zbatimit, si dhe të draftit të propozuar nga pesë emisarët më 21 tetor 2023. Në fund të takimit, kryeministri Kurti tha, pranimin nënkupton nënshkrim, vetëm nënshkrimin nënkupton pranimin dhe garanton zbatimin. Vučić ripërsëriti qëndrimin se Serbia nuk do të pranojë pavarësinë e Kosovës apo antarësimin e saj në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Ndërkohë, deklaratat i përqendroi sërish te Bashkësia e Komunave me Shumicë Serbe në Kosovë. Ne jemi plotësisht të gatshëm për formimin e asociacionit në përputhje me propozimet që kemi marrë. Nuk u diskutua për nënshkrim apo mos nënshkrim të ndonjë gjëje, por për zbatimin e asaj që është nënshkruar dikur, apo që është rënë dakord ndërkohë. Kurti dhe Vučić zhvilluan takime të ndara me liderët e Gjermanisë, Francës, Italisë dhe Bashkimit Evropian. Gjatë mesditës të së njëjtës ishte kryeministri i Shqipërisë Edi Rama që konfirmoi gjithashtu se kryeministri i Kosovës kishte planuar propozimet e Brukselit. Ndërkohë, në Bruxelles po zhvillohet edhe samiti i liderëve të Bashkimit Evropian. Tema dominuese të takimit janë konfliktet Rusi-Ukrainë dhe Izrael-Hamas. Të japi një përgjigje të përbashkët për dy luftrat e vazhdueshme, atë në Ukrainë dhe atë midis Izraelit dhe Hamasit. Kjo është sfida e samitit evropian që filloi të njëjtën në Bruxelles. 27 krerët e shteteve dhe qeverive do të kërkojnë të gjejnë fjalët e duhura për të lejuar aksesin e ndihmat humanitare në rripin e Gazës, pa paraqyer të drejtën e Izraelit për të mbrojtur. Udhëheqësit janë të përfshirë në një betejë midis pauzës humanitare, korridorit humanitar ose armë pushimit, siç kërkohet nga Organizata e Kombeve të Bashkuara. Ne duhet të bëjmë urgjentisht një thirrje për pauzë humanitare. Unë si kryeminist i Spanjës do të doja të shija një armë pushim për qëllime humanitare, por nëse nuk e kemi atë mundësi, të paktën një pauzë humanitare për të kanalizuar të gjitha ndihmat e nevojshme që i duhen popullit palestinez. Ne mund të përdorim saktësisht të njëjtën gjuhë siç përdorin Kombet e Bashkuara, por shpresoj që dhe ne si Bashkimi Evropian të bëjmë thirrje për një armë pushim humanitar. Por Bashkimi Evropian nuk e harron konfliktin tjetër, këtë herë në pragun e tij. Të 27 nuk kanë ndërmend të heqin vëmendjen në favor të Kievit kundër pushtimit të Rusë. Sehen wir jeden Tag die russischen Ne ende shohim bomba dhe raketa ruse që bien mbi Ukrainën çdo ditë, sulmin e tmerrshëm të Rusisë ndaj Ukrainës dhe gjithë pasojat e tij. Kjo do të luajë një rol të madh në konsultimet tona. Evropa duhet të pyesë veten se si ta mbështesë Ukrainën në luftën e saj për pavarësi dhe integritet. Auf der Seite der Ukraine. Ky samit do të shërbejë si një provë re unitetit të 27 liderëve në lidhje me Ukrainën. Slovakia ka njoftuar ndërprerjen e ndihmave ushtarake për Ukrainën. Pasi mori mandatin për formimin e qeverisë, kryeministri Robert Fico deklaroi se ekzekutivi i ri do të flasë me një zë sovran në politikën e jashtme. Kryeministri i ri slovak Robert Fico njoftoi të njëjtë ndalimin e furnizimit me armë të Ukrainës, duke kufizuar mbështetjen për fqinjin tek ndihmat humanitare dhe civile. Njoftimi erdhi pasi kryeministri u caktua në krye të një koalicioni qeverisës ku bën pjesë edhe një parti proruse. Ju do të dëgjoni zërin sovran të qeverisë sonë dhe do të shihni sovranitetin e politikës të jashtme slovake. Nga ana tjetër, Bashkimi Evropian ka lënë të kuptohet se pret që mbështetja për Ukrainën të vijojë paralelisht me zhvillimin e Slovakisë.
Ne kemi nevoj për një Slovaki të fort, sidomos për të mbështetur Ukrainën, për të ndërtuar një ekonomi konkuruese me një bazë të fort industriale dhe për të forcuar sigurinë europiane, deklaroi në platformën X presidentja Komisionit Ursula von der Leyen. Parlamenti Slovak do ta votoj programin qeverisës më vonë gjatë javës, në një kohë kur Bashkimi Europian druhet se vendi mund të devijoj prirjet e tij politike. Rusia po shtron terrenin për një test bërthamor. Pas shfuqizimit të traktatit gjithëpërfshirës që ndalon të kryerjen e provave të tilla, Federata Ruse dëshiron të jetë gati për një sulm të mundshëm. Rusia ka hedhur një hap përpara në kërcënimet bërthamore. Ushtria ruse ka qelluar një seri raketash balistike për të përgatitur terrenin për një test nuklear në rast të një sulmi të jashtëm. Prova u krye në Plesetsk, 800 kilometra në veri të Moskës. Presidenti Vladimir Putin, ministri i mbrojtjes Sergei Shoigu dhe shefi i shtabit të përgjithshëm Valeri Gerasimov e ndoqën atë nga kryeqyteti rus. Që nga nisja e pushtimit të Ukrainës, Rusia e ka përdorur shpeshherë retorikën bërthamore, edhe pse doktrina e Kremlinit parashikon përdorimin e saj vetëm për vetëmbrojtje, nëse vendi përballet me një sulm që kërcënon ekzistencën e tij. Gjithçka bëhet pas shfuqizimit që Doma Rajonale Ruse i bëri ratifikimit të traktatit gjithëpërfshirës për ndalimin e testeve nukleare. Rusia dhe Shtetet e Bashkuara nuk kanë kryer teste të tilla që prej vitit 1990. Arrestohet ish drejtoresha e kadastrës së Durrësit. Raimonda Dashi akuzohet nga SPAK se ka ndihmuar dy të dënuar për trafik droge për të pastruar parat, duke ndryshuar në mënyrë fiktive pronësinë e pasurive. Raimonda Dashi ish drejtuesja e komanduar e kadastrës së Durrësit, është ndaluar nga policia me urdhër të SPAK për akuzën e pastrimit të produkteve të veprave kriminale. Dashi është shoqëruar nga policia në zyrën e saj në kadastrën e Tiranës në zonën e Rinasit, ndaj zyrtares të kadastrës gjykata ka dhënë masën arrest shtëpie. Hetimet e SPAK ka nisur ndaj saj 3 vite më parë dhe lidhen me periudhën kur drejtonte kadastrën në Durrës. Sipas dosjes së SPAK, Dashi ka kryer pastrim parash të dy personave të akuzuar për trafik droge në Belgjikë. Gjykata ka lënë në burg dy vëllezrit e dyshuar për trafik droge, si dhe një person tjetër që në bashkëpunim me Dashin i ndihmonte për të pastruar parat. Drejtoresha e kadastrës i ndihmonte personat që kryenin trafik droge që të pastronin parat, duke fshehur pronësinë e pronave apo duke i transferuar në persona të tjerë për të humbur gjurmët. SPAK ka kërkuar dhe sekuestrimin e 12 apartamenteve në qytetin e Fierit, 4 apartamente në qytetin e Tiranës dhe 27 llogari bankare që dyshohet se përdoreshin për të fshehur produktet e veprimtarisë kriminale. Gjykata kushtetuese ka pranuar të marrë në shqyrtim çështjen e kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës, Fredi Beleri. Ky i fundit kërkon rrëzimin e vendimit të gjykatës së lartë për mos lejimin e betimit si kryebashkiak. Çështja e kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës, Fredi Beleri, do të shqyrtohet në gjykatën kushtetuese. Ky institucion ka pranuar ankesën e avokatëve të Belerit për të rrëzuar vendimin e gjykatës së lartë, që i quajti të rregullta procedurat e ndjekura nga shkallët e tjera të gjyqësorit për arrestimin e tij. Fredi Beleri kërkon nga gjykata kushtetuese shfuqizimin si i papajtueshëm me kushtetutën të vendimit të gjykatës së lartë më 25 korrik. Ky vendim njihet si rregull në procedurën e ndjekur nga gjykata e posaçme shkallës së parë dhe ajo e apelit për arrestimin e Fredi Belerit. Në vendimin e gjykatës së lartë pretendimet për arrestim të palishëm, manipulim provash dhe heqje të së drejtës për të betuar si person i zgjedhur nga votuesit, cilësohen të justifikuara. Britet që gjykata kushtetuese të bëjë një vlerësim më të plotë të gjitha procedurave dhe pretendimeve të Belerit. Fredi Beleri dhe bashkëpunëtori i tij Pandeli Kokaveshi u arrestuan në flagrancë 2 ditë para zgjedhjeve të 14 majit, duke bler vota në Himar. Studentët e vitit të parë në Fakultetin e Mjekësisë kanë zhvilluar një protest të shkurtër përpara godinës universitare. Ata deklaruan se janë në të njëjtat pozita me vitet e tjera, ndaj edhe janë bashkuar bojkotit. Këtë të njëjtë, studentët e vitit të parë të Fakultetit të Mjekësisë kanë protestuar përpara godinës së kuqe në qendrën spitalore universitare Nën Tereza për të treguar pozicionin e tyre në këtë bojkot. Ata hodhën poshtë zërat se viti i parë është në auditor. I parë është së bashku në çdo lloj hapi me vit nga me grupet e tjera, nga viti 2 e deri tek viti 6. Pedagogët nuk ushtrojnë presion mbi studentët, mbi asgjë, ata respektojnë çdo vendim që ne i marrim. Pjesëmarrja e vitit parë nuk mund të them që është 100% në këtë nismë që ne kemi ndërmarrë,
por që dua të them që 10% që është kundër nesh nuk na përfaqëson të gjithë ne. Ne jemi totalisht kundër këtij ligji. Jemi 90% pro bojkotit dhe ekziston gjithmonë një 10% i cili jo se është kundra, por ndihet si nën presion nga pedagogët, por absolutisht pedagogët janë pro nesh. Studentët thanë se tashmë janë në të njëjtën pozitë me vitet e tjera, pasi ende nuk janë vënë përpara një kontrate si kundër ligji e parashikon. Në miratimin e ligjit duhet fare qartë që kontrata duhet na paraqitet që në momentin që ne duhet regjistroheshim në universitet, pra me datën, konkretisht me datën 29 gusht. Ama sot jemi në tetor dhe akoma asnjë lloj kontrate nuk na ka dalë dhe kërkojmë nga Ministria e Arsimit një farë sqarimi se fundja ata e kanë anulluar vet ligjit, dhe ligji nuk vlen, ata e kanë thyer vet. Asnjë nga viti par nuk është pro firmosjes kontratës për shkak se ajo kontratë na është paraqitur si atë dashse, që ne duhet të punojmë këtu sepse duam atë. Por unë bashkë me gjithë kolegët e mi nga viti parë në 6, në qofse e duam atë dhe unë do qëndrojmë këtu dhe jo vetëm për 5 vjetë që thonë ata, po për gjithë jetën. Studentët kanë paralajmëruar se do të vijojnë protesta deri në anullimin e ligjit që i detyron ata të punojnë aty ku sistemi i cakton për 5 vite pas përfundimit të studimeve. Të moshuarit në Korçë nuk janë të kënaqur me rritjen e pensioneve në masën 8.6% të bërë nga qeveria. Ata e konsiderojnë tallje pasi parat që marrin thonë se nuk ju dalin as për ilaçe. Qeveria shqiptare ka vendosur rritjen me 8.6% të pensioneve për të moshuarit, por pensionistët në qytetin e Korçës janë të pakënaqur. Ata shprehen se parat që marrin janë të pamjaftueshme në raport me çmimet e tregut, ndërsa thonë se një pjesë e mirë e pensionit ju shkon për ilaçe. 150.000 lekë, edhe sa u shtua 10.000 lekë, çfarë të bëjun me 10.000 lekë shtesë? Janë me të çmime. Rrohet me 150.000 lekë. Tash ne se kuptojmë, tash tallja është, çfarë është? Po e kënaqem se është, po s'kemi çfarë bëjmë. Sa është pak? Unë marr 195. Nuk ju del. Jo. Për mua zero, unë 50.000 lekë më ilaçe se jam operuar nga zemra. Këto janë shumë të lartra, gjerat. Shto më gëllen mua, iq, zero. Ka dhe nga ata pensionist që e kanë cilësuar tallje këtë masë rritje të pensionit. Kjo është tallje për neve. Pse? Po pse se ne s'na dali, unë nuk marrë ilaçe 50-60.000 lekë. He, unë aqë marrë 180. Sa më dalin ato mua? Ajo i talë të meneve, ajo është kotë, sa për të ngjendur në lafë. Kështë dalën 70.000 marë pension, o pingat më rritima, 70.000, edhe po mos kemë djemë të unë ngorthë. Në qarkun e Korçës janë afro 50.000 pensionistë, shumica për tyre me pension minimal, duke mos plotësuar as nevojat bazike. Një grup arkeologësh të vendosur në Irak kanë zbuluar një skulptur 2700 vjeçare. Objekti përfaqëson një hyni asiriane me kokë njeriu, trupin e një demi dhe krahasin e një zogu. Një skulptur 2700 vjeçare prej alabastri është gjetur gjatë një gërmimi arkeologjik në veri të Irakut. Bëhet fjalë për një objekt me krahët e një zogu dhe trupin e një kafshe, që ka përmasa të mëdha. Kreu i ekipit të arkeologëve francezi Pascal Buterlin deklaroi se skulptura peshon 18 tonelata dhe ka përmasat 3.8 dhe 3.9 metra. Asaj mungon vetëm koka që dyshohet se ndodhet në muzeun e Bagdadit, pasi u konfiskua nga oficerët e doganave në vitet 90, kur disa kontrabandist përpiqeshin ta nxirrnin jashtë vendit. E ngritur në hyrje të qytetit antik të Khorsabadit, rreth 15 kilometra në veri të qytetit modern të Mosulit, skulptura tregon Lamasu, një hyni asiriane me kokë njeriu, trupin e një demi dhe krahët e një zogu. Sipas kryearkeologut francez, ajo është realizuar gjatë mbretërisë së mbretit Sargon, që sundoi nga viti 722 deri në 705 para erës sonë dhe u ngrit në portat e qytetit për t'i ofruar atij mbrojtje. Zona ku u gjet objekti u përmend për herë të parë në shekullin e 19 nga arkeologu tjetër francez Victor Placet dhe më pas u neglizhua deri në fillim të viteve 90, kur autoritetet irakiane vendosën të ndërhynin. Ishte gjatë kësaj periudhe që një grup plaçkitësish i pren kokën për ta trafikuar jashtë vendit, ndërsa pjesa tjetër shpëtoi nga shkatërrimet e Shtetit Islamik, që kontrolloi zonën në vitin 2014, pasi banorët e fshatit modern Khorsabad e fshehën ato para se të arratiseshin në territoret e kontrolluara nga qeveria. Muzeu kushtuar sopranos greko-amerikane Maria Callas ka hapur dyert në Athinë. Muzeu Maria Callas ka hapur dyert për publiku në Athinë.
Hapja është realizuar në 100 vjetorin e lindjes së sopranos amerikane me origjinë greke. Në dhomat e këtij muzeu janë strehuar një koleksion i pasur me buste, fotografi, kostume dhe objekte personale. Planet për krijimin në këtij muzeu filluan më shumë se 20 vjet më parë. Gjurma e lënë nga La Divina, siç ajo njihet, përshkrohet në godinën neoklasike trekatëshe. Veçantia e qëndron në faktin se ndërtesa e përfunduar përfshin rikrijimin e apartamentit të saj në Paris. Përmes videove dhe audiove mund të shikohet dhe dëgjohet rrugtimi artistik i legjendës së operës. Ajo ishte sopranoja më e njohur dhe më shumë dikim në operën e shekullit të 20, e cila ndroi jetë në Paris në vitin 1977. Kombëtarja shqiptare e futbollit është ngjitur me 3 pozicione në renditjen botërore të FIFA-s, ku Kuqezin ndodhen në vendin e 59, teksa kjo ka ardhur si rjedhoj e 2 fitoreve të marra së fundi pa pësuar gol. Shqipëria po kalon një periudhë të artë në futboll, ndërsa shumë pranë plotësimit të ëndrrës që mban logon e Berlinit. Kuqezin kanë edhe 2 ndeshje në dispozicionet të cilat duhet një pikë për të siguruar kalimin e evropian, ndërsa buja në kontinentin e vjetër ka qenë e madhe. Qeveria evropiane dhe ajo botërore e futbollit kanë vlerësuar Shqipërinë, e cila tani më ka një përmirësim të ndjeshëm edhe në renditje ndërkombëtare. Sipas FIFA, kombëtarja jo renditet e 59-ta në botë duke siguruar një hap me 3 pozicione, krahasuar me 27-torin e këtij viti. E gjithë kjo ka ardhur si rjedhoje 2 fitoreve të fundit pa pësuar gol, konkretisht ndaj Çekisë 3-0 dhe Bullgarisë në miqësorën 2-0. Pavarësisht ngjitjes me 3 pozicione, sërish Çekia e Polonia gjenden më mirë në tabelë, ndërkohë që ishull Faroe Moldavia qëndrojnë në vendet 135 dhe 157. Shqipëria ka ende edhe 2 ndeshje për të zhvilluar ndaj Moldavisë në transfert e më pas ishull Faroe në Tiranë. Të dyja këto sfida cilësohen të arritshme, për më tepër ku objektivi është një pikë për të siguruar biletën drejt Euro 2024. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ndërkohë ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë ndajemi këtu natën e mirë.